Donald Trump fitoi primaret republikane në dagutën e veriut, duke zgjatur vargun e tij të fitoreve dhe duke shkuar si fitues drejt super së martës. Ish presidenti doli pari në votimet e mbajtura në 12 shtete, duke lënë pas ish ambasadorin amerikan në OKB, Nikki Haley. Rezultati e futi Trump në shtegun e fitores, I cili u ndërprer përkohësisht të dielën nga fitoria e Haleyt në primaret e mbajtura në Washington DC. Tani vëmendja është kthyer tek super e marta, kur do të shpallen rezultatet nga 16 shtete, që do t'japin edhe numrin më të madh të delegatëve në një ditë të vetme. Më herët gjykata supreme në Shtetet e Bashkuara hodhi poshtë vendimin e gjykatës së Colorados, që I ndalonte Trump të kandidonte në zgjedhjet presidenciale për shkak të sulmit në Capitol Hill. Juria prej 9 anëtarësh vendosi se pa një aksion konkret nga Kongresi, shtetet amerikane nuk mund t'i referohen të vetme masës kushtetuese që mban kandidatët larg garës. Vendimi I gjykatës supreme prek gjithashtu vendimet kundër Trump, të marra nga shtetet e Maine-it dhe Illinois-it. Tani duket se ish presidenti nuk e ndal asgjë për të sfiduar Joe Biden në zgjedhjet presidenciale të nëntorit. Mr. President, are you prepared to go to